Kjo është kërkese e Edi Ramës, mos ngatroni gjërat. Ky është një proces i mirëfillt politik. Kjo është kërkese e Edi Ramës në qëndrimet e tij antikushtetuese, antiligjore ndaj opozitës e diktuar nga tmerri dhe frika se opozita e drejtuar nga Sali Berisha do ta krente atë si një kalpsir nga pushteti i tij. Nuk ka asgjë tjetër këtu në këtë mes, nuk ka asnjë çudi këtu. Në këtë, ky është një ansambël i kontrolluar 100% nga Edi Rama, i cili mendon se në këtë mënyrë do zgjas pushtetin e tij. Në fakt do ndodh e kundërta. Ju garantoj se Partinë Demokratike nuk do të ndaloj asgjë në mosbindjen e saj civile dhe vendosmërisë për të përmbysur këtë regjim të bazuar në drogën, krimin, këtë regjim që ka zëvendësuar para shqiptarëve dhe botës ligjet, kushtetutën, me kodin e mafjes dhe vullnetin e padrinos. Gjithçka shifni ju gjithë tani, zhvillohet si një betej midis ligjit dhe antiligjit, midis kushtetutës dhe antikushtetutës, midis përpjekjes për të mbrojtur institucionet kushtetuese dhe shkelmimit të tyre nga Edi Rama. Pra, çdo gjë zhvillohet si në një film.